بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلن نجم الأبدين توما تقريبا الله جل شأنه سلوس تفصيلة إكسار جسية أتاك عن مجرد نبات الأمريكيين دين الخالق الكويت كما زنا الله جل شأنه تدريس فرش فرشة كبيرة كان نقوم بها pas se mëndet të shihë të një përsaqtor të humbjes ka të shkëzën, dhe shmën të kërëm se Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, është rëbë dhe i lëguar i ti pasë në mëshirë Allah sa zë vëgjën që rëpitën bëj familje ti për shokë të ti, dhe në bëjnë tjenë atë të pasima të pasetë të një dhe një në fitimit, i përshëndesim e përshëndetis kamë, salamu aleyhi wa rahmatullahi ta'ala, wa barakatuh. Pa të shumë avam të ilishan, në nga kërjejnë në vetëmi në cëllim që të adhërujmi dhe të amadhërujmi dhe të alatëzërujmi dhe të alatëzërujmi dhe të matatë. Të i bojmi ma të vetë ma tine, të i mos i shëgjërujmi ma tine asë gjatë. Sepse për kërë të dyku, ose për kërë të avam të ilishan në kërjej, ashtë që shtë të pranë të avamat, o në akharat të njënë dhe olbinë se i dhe njënë të rrunë, nuk i kriohë ma njëzë të asë të të asë gjatër, për vetëse që të mbojmi ma të vetë. Që me adhuru Allahun të njëshanë. Adhurimi Allahun të njëshanë mu ka fillu me i njëri të pa atemi të islamë, kur Allahun të njëshanë mu e kërë atemi në pashtë me bavën, dhe kësisoj adhuru Allahun të njëshanë mu një jetës të pavën, e do të adhuru Allahun të njëshanë dhe në njëtë në kiametit, dhe e janë pitë, kur nuk do të ketë njerës, do të adhuru në Allahun, atemi se Allahun të njëshanë të shkatron të njërën. Të të shkatron të fëtisin, të të shkatron të turë, Po të ditë a krije se Allah të nishanë, do t'ja mërë shpjetin e pasaj të tjene dhe i gjallë. Racionimi kërësër jamës njerit këtë të njërështë nga rrur Allah, me i bujë batet me të matinë. Në më formë më të mirë, ashtë që nga kam sëllet, të nga me e jo më me e cërë. Për nuk është qëllimi të i badeti vetëm nga mausi, besin gjallim. Nuk është qëllimi të i badeti vetëm a gjallimi, që me ndrojimi. Nuk është qëllimi të i badeti vetëm se qatë, sabaka. Nuk është qëllimi të i badeti vetëm bazë, sa ta që i ka nëndësime kryje. Nuk është qëllimi të momentë me respektimi vërëndë e me logaritë i badet. Për këtë gjitha e badetë, nuk kemi mundësi nga rashkallurë. Duhet me i praktiku një jetën tërë, sepse jemi të firën, sepse kemi më më gjëndësi, para dhe në të nëshamë në dojë në logaritë, e para dhe atyre është namazë i jo. Nëse kemi kryë namazë, të gjitha mundira, nëse kemi të qia, e kemi i ndisë me namaz, në falë forme i kemi kryë namazën, në bëgjirë për një njërë matë pajën, shtyru për i shtyru latë i sklafit, nëse kemi kryë, nëse kemi gjënohë, Allah të rishamu, përshka kryërës namazën, të në e forë gjënohë, gabinët. Po nëse kemi pokë mund të mira të mira, nërsa nuk e kemi kryë namazën, Allah të rishamu të gjitha dhe punë që i kemi o të mira, në i shëndra punë të kësia, sepse kemi kryë kushtin e parë që duhet, apo shtyllën kryesore të islamit, e si është namazi. Pra, i badeti nuk nënkuptën vesë namaz, nuk nënkuptën vesë në gjami më letë, nuk nënkuptën i badeti vetëm duke lecu u kërën, nuk nënkuptën i badeti vetëm duke përpilu e dhe kërë të i bëha të të në shërë mu. Po të gjitha këtë një badet, po edhe gjumë si gjumë që e pojmë është i badet, sepse bjerë ma se cilë me njetë me shëllim pastër, që kur të irët e zonë i sabat, po që me fa namaz e sabat, krejt gjumë ytë, ato që e gjumë të qëndrojët i badet, Allah nuk të hu, edhe të këtë shpërbjen, edhe pëse të i ke përshume për me të vetën tate. Po jo e të në gjumë, për dhe heja, si heja që e hajmi, edhe e shëndrojët i badet, fillan në bismillah, për fundam e alhamdulillah, a e shëndrojët i një badet, edhe pëse të i trupin tënë e fëqizën, edhe pëse të i trupin tënë një farë formën të iman, për me i bujë badet Allahot, pa Allah nuk të hu mundin, edhe hen, si heja për e hamësht, më të ashtu u t'in badet. Më të ashtu u t'y abdim, më të ashtu u t'y shpërndim, më të ashtu u ditën e gjykimit, se va, në ditën e gjykimit, më dare amën e djatë, vetë a peshore të tame, më të duke në shokat, pa Allah të në shakën, kur do në të mene. Pjërën e heja, për dhe bia, e njeri të ashtë, Zdo e për për shumë, zdo e për për shumë, ato që i ka lejuar. Allah të rejshanë, unë t'i kje shpërblit për të rrë. Edhe që t'i duhë, në kje nevojë. Po, duhet, për ata duhet me kulturë, se që është e i badetë në t'i dhe vetëm e mamë. Që është e i badetë në t'i dhe vetëm e respektive në prendër. I badetë në t'i
ndërlidhë vetëm me respektimin e atyre që kanë përshkruar. Ibadeti nuk ndërlidhë vetëm me ata që kanë dhënë respektuar. Ibadeti nuk ndërlidhë vetëm me lidhje ose me vaj, lidhje tona fare fizikore. Ibadeti nuk mund të kupton vetëm që na punojmë me vesh me botën tjetër ndërsa këtë dynjë na ardhmë. Jo këtë dynjë na era Allahu dhe ne shanu mu me të vetëm qëllim të shpenzuar për me fituar botën tjetër. Nëse dim për ata që dynjë është bashkë, nëse e mirë, e që e se ma thonë në mirë, e reagurë me zbetën ashtë që shruhet, kemi me fitua e jetën edhe burët të tjetër. Po nëse nuk dim, me apo me zbetën për të një, atër pa dëshirë se kemi më kundë të shkumë ditë në kemi. Për ata kemi burët të kanin të atë, edhe ra jetë ka dikë të ta. Kemi më thonë më në kanin para Allah, të rishonë, po Allah nuk për e ahu të neve në të rishonë. Po jo vetëm të këtë që e përmenëm që në të rëtlidhë nëse hynë të qështë e i badetër, po edhe puna si punë. Punën që e punejshë dhe e manë familjen tëne, aje të shëndrojë dy një badet të adhërim dhe e badet. Se që ka ome nga me në sëmanë sa ta ka manje t'ingit e individit, pa që të punën dhe të dorën e tina, dhe të dhe e manë familjen e tina. Dhe të kërë sa ta ka me mirë, që e shmenëzëm pasurin që ke fitue për familjen tëne. Kjerë sa ta ka me e një për për nga mire dhe zrafë. Edhe kjerë është i badet, punën si punë. Po ata së trejta që studijojë dhe sa ta në zonë sa që mësojë, edhe aty në mësimi që jo shkanë, lezimi, studimi i tyne, edhe a ishë në për për i badet. Se që eksisojë ato të fetishanë e kanë të lidhë për të badet, që më smanajon për i tamë, është më smanë më dhe që në të njëllë për i baditit. Po në gjami kudë po edhe të gjama tina me i praktikue, pra kemi shpërblim, edhe si kemi përfitime. Na po punoj për maj familjen, për një i të nguzë për të akumundi në madhë. Po të shpërblim për ta, po të pregatëm për ta, një farë forme nuk për të lenëm dojqë, Allah që një shërë nuk për të shpërblim, së për të akumundi në dhirë së në tane, edhe se ti po përfitoj për të dënjo, po edhe në buhë të tjetër të të kam shpërblim. E si të mësë përkundurin ka ome nga vjetër e sëram Allah që një shërë, të pejgamberit e sinam. Edhe kër mjena i shokur të pejgamberit e sinam, një ashtë burë pejgamberit që i ka vrashtë një punës, që ju kanë kërallë burë, ju kanë gëritë, haqë shokë që i ka punuën. Jamet pejgamberit e sinam dorët, edhe e shëfë që ju ka gëritë dorët, i thëtë vallahi Allah, i dëmë të durë që i punojë. I dëmë Allah që i lëshanë të durë që i punojë. Por jo me i shqilë të gjamët, se përdojnë Allah namazë e mazë dhe në farë, nuk ka përsa në të shqimi dhe në në punë. Po është problemi nëse të këtë bëhatë primale, që është i akunës, nësë ojnë e tonë është namazin, atër ja u kemi shqimë vëllet, i kemi ka të rrugër. Unë është farzë, për dhe i badetri, namazin është farzë. Këtë i namazin, për kërë në të rrugër. Jo, dhe zë në gjemi herë, që në pa hëtë të shëmë nësë në gjemi, dhe të rrugër. Po parja, dynjaja, familje, atë e në ti që i kemë kërë në vitit.